Unë duat përshëndes në këto momente, zotin Gjat Aziri, analist në bashkohet në këto momente live nga Prishtina. Përshëndes, falinderit për kohën tuaj. Kënaqësi që jeni me ne. Përshëndetje, Denisa, për juve dhe për shikuesit tuaj. Zoti Aziri, duket se kemi hyrë në një javë përfundimtare, të paktën pritshmëritë kështu janë. Duat ju pyes së pari, meqense Kosova dhe Serbia janë në vëmendje të ndërkombëtarëve, deklarata mesazhe ka patur edhe gjatë fundjavës që lan pas me sy drejt kësaj të shtune. Ju keni pritshmëri, jeni pozitiv? Natyrisht jam pozitiv dhe pres që me 18 mars në orët Macedonisë kemi një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë përkundër deklaratave të presidentit Serb Vučić apo ndonjë deklaratë edhe këtu në Prishtinë, bën sa për ta mbajtur në një lloj tensioni opinionin qoftë Kosovën, qoftë në Serbi. Por pritjet e mia janë se në orë me 18 mars do të kemi një marrëveshje e cila nuk është marrëveshje përfundimtare, është një marrëveshje pothuajse e përkohshme që prodhon një paqe të kontrolluar nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në këtë situatë vlimeve politike, sidomos në Ukrainë nga agresioni rusë dhe është jetë qartë se perëndimi nuk donë që të ketë edhe një vatër krize në Evropë, si që në mardhënjet Kosovë-Sërbi dhe që të ketë tensionimet qytatës kurat apo bëllafaqohen me agresionin rusë në Ukrainë. Dy kanë qënë reagimet për para këti takimin, do shtash vetëm fillimi javës, do të kemi edhe shumë deklaratat e tjera, por kur ti thotë, do të qkojnë ohër me një stilolaps në gjep dhe Vučić shprehet jo optimist dhe thotë që nuk do ta nënshkruajnë ohër kapitullimin serb. Çfarë lënë të dy të kuptohet? Se deri tani kemi parë vetëm palë që akuzojnë njëra tjetrën. Kur ti tha, unë jam i gatshëm për marrëveshje, nuk donte Vučić, Vučić tha, unë isha gati, kur ti u tërhoj sepse nuk pranon asociacionin. Pra para në këto deklerata më shumë për konsum në brendë shumë politikë të tyre, qoftë për konsum në Kosovë, qoftë në Serbi, pra të dy lidert bëjnë këtë farloj luft e deklaratash, me gjithat edhe Kurti edhe Zoti Vučić e dinë se kanë pranuar spaku, janë dakorduar për marveshjen mes tyre që ka për bas planin Franco-German. Dhe për te këtyre deklaratave, unë jam optimist se kjo marveshje do të nënshkruat, pasi marveshja në mbrëndësin e saj përban edhe asociacionin me komunave të me shumicë serbe, por përban edhe një, nëse shohim në vijat të trasha, një pranim de facto të pavarësisë e Kosovës nga anë e Serbisë. Janë këto dy elementet të mbrenda dokumentit apo marveshjes dakorduar në Bruxelles, mbi bazën e planit Franco-German. Po, por de jure, pavarësia e Kosovës nuk parashiet në këtë marveshje. Kështu mund të themi që palët trajtohen apo nuk trajtohen në mënyrë të barabartë? Palet trajtohen në mënyrë të barabartë në planin Franco-German, që është baza e marveshjes së dakorduar në Bruxelles me 27 shkurt, por besë në tani detajet që do të dalin nga takimi i orit, cila do të formalizojnë një lloj agendit të përmbushjes të gjitha pikave që i ka kjo marrëveshje. Përpos mesazheve të Kurtit dhe Vučić, që janë ndërkombëtarët përsëri të angazhuar, marrëveshja Kosovë-Serbi, normalizimi i raporteve mes dy vendeve ka qenë në fokus të takimit edhe të presidentit amerikan Joe Biden dhe zonjës von der Leyen në Washington, ndërkohë nga Prishtina fundjavën e shkuar Miroslav Lajčak sot në Beograd. Çfarë takimi pritet të jetë ky i Lajčakut, janë mesazhet finale, janë porositë finale për presidentin serb, është një përcjellje mesazhesh edhe nga ana e Prishtinës zyrtare, ju si ishini këto takime para përgatitore, le themi, para 18 marsit? Vizitat para pregatitore të Lajčakut, qoftë në Prishtinë tani edhe në Beograd, janë vizita që faktori ndërkombëtar si ndërmjetësues mes paleve
Donë t'i dëgjojë për së fundi herë se cilat janë opinionet e paleve rreth takimit ohrit, pasi që dihet marveshja e dakorduar në Bruxelles është marveshje e tipit mere ose lere. Të dy përfaqësuesit, qoftë kryeministri Kurti në emër të Kosovës, qoftë presidenti serb Vučić në emër të Serbisë, janë dakorduar që mbi planin franco-gjerman dhe ky plan tashmë nuk negociohet. Dhe gjitha deklaratat që bën tashmë, e thashë edhe më parë, janë vetëm për konsum të mbrendshëm politik. Nga takimi që kishte, nga vizita e fundit që kishte Lajçak në Prishtinë, ai u deklarua shumë optimist nga takimet me Kurtin, me presidentin Osmani, por edhe me partitë opozitare të cilat akoma nuk e kanë një mendim të qartësuar rreth këti plani, pasi partitë opozitare deklarojnë se plani nuk përmban njohjen e qendër, si që është deklaruar më para, po njohjen e reciproken mes Kosovës dhe Serbisë. Ndërsa në Serbi, Lajçak do të ja përcjellë sigurisht presidenti serb zotimin e tij në Bruxelles me 27 shkurt dhe dakordancën e tij mbi planin franco-gjerman. Ky plan nuk negociohet, tani do të mbetet në orë që palët dakordohen vetëm për agjendën e zbatimit të pikave që parashë plani franco-gjerman. Megjithatë, shtatë takime mes Kurtit dhe Vučić na kanë mësuar që do duhet presim deri momentin e fundit, sepse shumë herë kanë hyrë të buzëqeshur në takime dhe kanë dalur më pas shumë pesimist nga takimi edhe për në vijim. Duhet bëhemi pa konkret, zoti Aziri, dhe ti marim të dyja planet. Çfarë rrezikon Kosova dhe Serbia nëse edhe këtë të shtunë nuk arrin të konkretizojnë planin europian me një firmë? Çfarë ndodh me Albin Kurtin dhe qeverinë e tij? Por duhet tani fillimisht çfarë ndodh me presidencën e Aleksandar Vučić? A do ta marrë ky fundit përsi për peshën e një marrëveshje që sipas tij do të kapitullojë Serbinë përpara Kosovës, sepse kështu është shprehur, dhe a mund t'ja lërë ai këtë peshë në firmë të paktën kryeministres Brnabić? Mundet shumë lehtë që këtë peshë të nënshkrimit të ta bënë nga vetja të kryeministja Brnabić. Dhe vetë nuk mban asnjë përgjegjësi. Dhe vetë para opinionit sërb, ai është një tip i njohur që bën edhe dramatizime, dun aktron, nëse mund të shprehem kështu. Por, Denisa, edhe një. Në rast të këti dështimi, nuk dështon vetëm Kosova dhe Serbia, dështon edhe kredibiliteti i bashkimit evropian dhe perëndimit në përgjithësi. Dhe jam shumë i sigurt se në këtë rast perëndimi është shumë i fuqishëm për ta imponuar këtë plan dhe për t'i detyruar palët që ta nënshkruajnë. Në rast të mos nënshkrimit, Kosova do të ketë sankcionet të cilat do të stagnojnë si vend në procesin e integrimit euroatlantike, pastaj në ndërprerjen e investimeve që janë shumë domethënëse për Kosovën në këtë moment krize që po kalon jo vetëm Kosova, por rajoni dhe do të thoja bota në përgjithësi si pasojë luftës në Ukrainë. Po ashtu edhe Serbia do të ketë pasojat e saj, pasi që do të ndërprehet rrugtimi i saj drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Në një formë do t'i ngrihet ky proces. Dhe jam shumë optimist që nëse marim parasysh të gjitha këto, do të kemi një nënshkrim me 18 mars në Ohër, vend që është zgjedhur për të bartë edhe një lloj mesazhi në për marrëdhëniet apo problematikat që kanë edhe vetë Maqedonia e Veriut me Bullgarinë. E qartë, ju that pak më parë që shumë lehtë presidenti Vučić mund t'ja delegoj këtë firmë kaq të rëndësishme për këtë marrëveshje që do të normalizonte njëherë mirë marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë, kryeministres Brnabić. Nga ana tjetër, a mund të rrezikoj mungesa edhe këtë të shtunë një marrëveshje qeverisje në qetë, por edhe të fortë, të konsoliduar në numrat Albin Kurtit? Kështu është pak sa problematike, po, mund të them se mund të dridhë qeverin Kurti në rast mos arritjes një marveshje
mes Kosovës dhe Serbisë në Ohër. Mund të kemë zgjedhje në vjeshtin e si vjetme, dikun 8-or ose 9-or. Vendi mund të shkojë në zgjedhje pasi që hymë në një krizë, Kosova edhe ashtu në një krizë, por kalem tani nga kriza në krizë, kështu që do të ishte shumë problematike për Kosovën, në rast se nuk kemi një marrëveshje me 18 mars, vendi pa tjetër që do të futen në një krizë, dhe kjo zgjedhje kësaj krize do të ishin vetëm zgjedhje kësaj krize, do të shkonte vetëm për mes zgjedhjeve, ndoshta në vjeshtën e vonshme më së largu. Dhe ta mbyllim me pak optimizëm në fakt, e zëm se marrëveshja firmoset. Çfarë ndodh, zoti Aziri, sepse nuk kemi mësuar të flasim për opsione pozitive nëse flasim për Kosovën dhe Serbinë. Do të marrë kohë më pas implementimi apo mund të përkthehet në një ngërç të radhës pikërisht zbatimi i planit? Unë mendoj se garancione që janë dhënë nga Brukseli, po edhe ashtu nga Washingtoni, do të bëjnë ose do të kenë një rezultat, një dinamike më të shpejtë të realizimit të gjitha zhvillimeve që mirren nga nënshkrimi i marrëveshjes me 18 mars. Mos harrojmë se kjo marrëveshje e arritur do të bënte që procesi i antarësimit në Këshillin e Evropës të Kosovës të shkrihet, pasi që kemi një proces të ngrirë. Dakord, do të shohim se... Dhe do të ketë pa tjetër që edhe procese të tjera, me gjithatë në aspektin tjetër, nëse mund të quajmë këto dy medaljet, unë nuk jam shumë optimist në çështjen e njohjeve, sidomos nga peshqia evropiane, pasi që them se kjo marrëveshje nuk do të jetë marrëveshja finale mes Kosovës dhe Serbisë. Dakord, nuk e dim nëse mund të jetë si një sinjal i mirë dhe pozitiv vizita e ministrit e jashtëm grek një ditë më parë në Prishtinë, një normalizim apo qetësimi marrëdhënieve apo edhe një fushatë fort lobimi që do të mund të vi pas të shtunës së 18 marsit, megjithatë të shkojmë një herë deri tek shtuna e 18 marsit dhe më pas do të shohim se çfarë hapash do të bëhen nga diplomacia e Kosovës. Zoti Aziri, ju falenderoj për kohën tuaj e me shumë gjatë do të ritakohemi të shtunën apo edhe më pas për një tjetër koment. Faleminderit juve. Faleminderit, ditë mbarë.